إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Falenderojm Allahun për veçantë mëkatja dhe bekimet të Zotit qofshin me profetin tonë dashur Muhammedin alayhi salatu wassalam, me familjen e tij, me shokët e tij dhe me të gjithë besimtarët dhe besimtarët deri në ditën e fundit. Sot me lejnë Allahun xhaleshanuhu, vargun e mësimeve që kemi nisë, për kundërshtinë të fjalës la ilaha illallah dhe që janë gjëra shumë të rëndësishme për çdo besimtar dhe besimtare. Sot kemi, domethënë, veprën ose gjën e pestë e cila jep kundërshtim me besimin Islam ose me tauhidin ose me fjalën la ilaha illallah. Dhe zërë të dëruar, si që kam thënë, këto janë gjëra që duhet t'i dinë çdo besimtar edhe çdo besimtare. Sepse mundet që njeriu t'i thotë vetes besimtar ose të mendojë se është besimtar, por vazhdimisht nuk ta kryej diçka nga këto gjëra, edhe sot keni përpa juve që është diçka që mundet që të ndodhë tek disa prej muslimanëve ose prej atyre që mund të jenë besimtar që falen me ne ose agjërojnë me ne. Sot keni përpa juve që një pikë, domethënë, që është shumë e rrezikshme, është nëse e urren diçka nga ato gjëra që ka sjellë profeti Muhammed alayhi salatu wassalam ose nga ajetet e Allahut, edhe pse ti e vepron atë. Pra, në momentin që ti urren një hadith, ose urren një vepër të profetit alayhi salatu wassalam, ose një sunet të profetit alayhi salatu wassalam, megjithëse ti mund ta veprosh vetë atë, në këtë moment, detyrimisht dhe me një herë ke dalë nga Islami Zotin në rrugë. Neve kur themi la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, nuk është vetëm fjalë që neve themi që thjesht besova Allahun dhe besova profetin. Pra besimi do të thotë që ti nënshtrohesh vetëm Allahut si Zot dhe të gjitha dhënimet vetëm për Allahun dhe çdo gjë që vjen prej Allahut ti e pranon, por e zgjodhe Muhammedin alayhi salatu wasalam si profet, e besove me gjithë shpirtin dhe me gjithë zemrën, edhe gjithçka që thotë ai ti e beson. Edhe don atë ashtu si kur se donë Allahun, pra donë edhe profetin. Nuk mundet një besimtar që ta dojë Allahun xhaleshanu dhe profetin edhe nuk donë gjithçka që vjen prej tyre. Absolutisht është e papranueshme, pra nuk mund të ndodhi kjo. Dashuria që ka besimtari në zemër për Allahun edhe për profetin është nga adhurimet më të mëdha me të cilat afrohet ai tek Allahu xhaleshanu. Çfarë kuptimi ka? Pra ansaj dashurisë ti edhe don veprat. Sa dashuri, sa i sa dashuri ke për Allah, edhe për profetin, edhe për fenë Allah, aq më shumë ti përkushtohesh edhe i dorëzohesh Allah. Po ta shohësh një njeri që ka dorëzim total tek Allahu xhaleshan, atëherë tregon që ky e don Allah. Po ta shohësh që pason edhe ndjek profetin alayhi salatu wasalam në të gjithë jetën e tij, qoftë raport me prindit, qoftë raport me familjen, qoftë raport me veten e vet, qoftë në kom në raport me njerëzit prapë. Në korrektesën që kanë marrëdhënie me njerëzit, qoftë në edukatën edhe moralin e tij, qoftë në sjelljen edhe në dukshmen e tij, qoftë në zemrën e tij, në të gjitha, sepse neve themi që suneti i profetit alayhis salam nuk është vetëm një gjë ose dy gjëra të cilat ti i shef haptazit e tjetër, por janë një jetë e tërë. Një jetë e tërë është suneti i profetit alayhis salam. Atëherë themi që ky person e don Allahun dhe e don profetin alayhis salam, sepse detyrimisht vetë dashuria që ke për Allahun ty të lind bindje dhe të lind nënshtrim. Dhe kurse si nuk mund ndodhi që ti ta urresh pra diçka që vjen prej Allahut xhaleshanu kur ti e don Allahun. Ti me zorë pret edhe me zi duron pra që të
mësosh diçka për Allahun dhe për profetin alayhi salatu selam, qoftë ajo urdhëresë, qoftë dalesa apo qoftë diçka tjetër prej lajmeve ose prej besimeve të tjera në radhë, pra diçka që na vjen prej Allahut dhe për profetin alayhi salatu selam. Këtu njerëzit u ndanë në tre grupe. Një grup ishin besimtarët që thanë ne duam Allahun dhe profetin dhe duam diçka që vjen prej Allahut dhe për profetin alayhi salatu selam. Janë mos besimtarë, cilët nuk e dunë Allahun, nuk e dunë as profetin dhe nuk dunë gjërat që vinë prej Allahut dhe prej profetit, pra shpalljet që zbresin prej Allahut edhe që vinë prej profetit alayhi salatu wassalam. Gjithashtu janë edhe një grup i tretë që edhe këto janë të përçmuar, edhe janë pra janë një grup që Zoti na ruaj kurrë mos qofshin prej tyre, janë hipokritët. Çfarë thotë Allahu xhaleshanu për hipokritët? وَإِذَا دُعُوا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنكَ صُدُودًا. Edhe kur ato thërrinë, ftohen për tek ajo që ka zbritur Allahu xhaleshan, për tek fjala e Allahut dhe për tek profeti alayhi salatu wassalam, do të shohësh se si hipokritët largohen edhe të kthehen shpinën. Largohen prej teje dhe të kthehen shpinën. Si ka mundësi që kthehen shpinën, ndërkohë që ato pra mundet që janë falë si që falën besimtarët, se hipokritët kush janë, janë ato që mqefin mos besimin edhe shfaqin besimin. Janë falë si që falën besimtarët, kanë dhënë zekat si që japin besimtarët, kanë marrë aftës si që marrën besimtarët, kanë lezu kurat si të lezojnë besimtarët, kanë agjerun mundet si që agjerun besimtarët, por se kur vje puna, sepse ato fshenë për duhur rejtjen për Allahun Xhaleshanu edhe për fejnë Allahut, Allahu Xhaleshanu i konsideroi mos besimtar edhe tha që do të jenë gradë më të fundit të xhehenemit. Pra, janë edhe mos besimtarët që ato e urrejnë gjithçka. Kur i flet, ka thënë Allahu, kthejnë shpinën. Kur i thu, ka thënë profeti alayhi salatu wassalam, kthejnë shpinën. Nuk duan me një gjuhë për Allahun, edhe as të besojnë Allahun, edhe as ditën e gjykimit, edhe as gjë tjetër. Ndërsa besimtarët, çështja e tyre është ndryshe. Innamal mu'minuna alladhina إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله me të vërtet qëndrimi ose thënia e besimtarëve në momentin që thirrën dhe ftohen për tek Allahu dhe tek i dërguari i tij që ato të gjykojnë ose të japin një vendim ose të japin pra një çështje, një udhëzim, kush është thënia e tyre se mirë në ata, dëgjojmë dhe u bindëm, po dëgjojmë dhe u bindëm me shpirt edhe me zemër. Kush është argumenti i kësaj që thamë neve, pra? Argumenti i kësaj që thamë neve se në qofë se njeri u rëndë diçka nga ajo që ka sjellë profeti alayhi salatu wassalam, çfarë do lloj gjëje qoftë ajo, ose ka sjellë Allahu xhaleshanu, çfarë do lloj gjëje qoftë ajo, prej lajmeve apo prej urdhëresave së ndalesave, ai konsiderohet mos besimtar, thot Allahu xhaleshanu në Kur'an. Dhalika bi annahum kerihu ma enzel Allahu fa ahbet Allahu a'male. Kjo, pra gjithë këtë përshkim prej Allahu Xhaleshanu dhe tjetë për ta, pse? Sepse, ato e urrynë atë që zbriti Allahu Xhaleshanu, e Allahu jafshiu zemë, jafshiu vepra për fajnë. Fshirja e veprave nuk mund ndodhi për robin vetëm se në një moment që Allahu Xhaleshanu zemrohet shumë me robin e ti. Imagjino të kesh bërë vepra shumë, e në një moment do t'i fshi Allahu veprat e mira komplet dhe dalin zero. Me veprat e mira dhe zero. E ky moment që hidron shumë Allahu Xhaleshanu në raport me robin e vet, është momenti, thonë djetarët e Islamit, kur njeriu del në mosbesim. Kur njeriu del në mosbesim, Allahu Xhaleshanu thotë: "Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna." I kemi shpallë ty o Muhammed, i kemi shpallë edhe të gjithë profetëve që kanë qenë për para teje, nëse ti do të bësh shirk ose kufër, pra nëse do të mohosh Allahun Xhaleshanu, le jahbatan në amelu. Ti e profeti Allahut, ty do të fshihet vepra, sepse shirku edhe kufri pra mosbesimit ja fshin veprën robin. Në momentin që kemi ju vllai im muslimane dhe motra ime muslimane, në momentin që një njeri urren diçka nga ajo që solli Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ose nga ajo që zbriti Allahu xhaleshanu në librin e tij, dije se është gëzim shumë të madh, pra është duke dalë prej feje ose ka dalë prej feje, Zoti na ruaj. Si ndodh kjo që dalim me shembuj konkret?
Kemi për shembull neve një ligj prej Allahut xhaleshanu që e zbriti Kur'an dhe është I mirënjohur dhe I ditur nga çdo besimtar. Nuk lejohet pirja e alkoolit. Ka dy gjëra të ndryshme. Është një person I cili e pije dhe nuk e le dot. Edhe thot vallahi thotë di që është e keqe thotë po nuk po gjej forcën vetëm time me lan inshallah më vallë forcë tani se e di që është e ndaluar për Allahut e këtë Zoti e di moft edhe ky është duke bërë një mëkat të cilin inshallah Zoti e fal ose nëse do nuk e fal edhe jep dënimin për atë që bën. Po ka edhe një person tjetër me të njëjtën dispozit I cili thotë ça alkooli e pse që ka ndaluar alkooli I kur ç'është ky ligj E më dha qa alkoholi, pëse pas më ndërdu Allahu alkoholi, për qa pas më ndërdu Allahu alkoholi, edhe fillon duke u rrëj liqin që ka bënë Allahu Gjeleshanu. Kamata, dikush prej musliman me rëndohë, kam I gjuhën dhe me veshët e mija, sepse është sprëvu me kamata, është sprëvu me në I kretime në I gjohë Zotin në rrujt, dhe gjithë mund kemi qenë sprëvu me këtë gjohë, por kjo nuk duhet në bëjë neve që të rrëj liqin Allahu, edhe të mohem vendimin Allahu, Dhe Allahu Xhaleshanu për këtë vepër kaq të urryer tek Zoti. Është një nga mëkatet më të mëdha, kamata. Nëse do të lexosh për kamatën, do shohësh që me të vërtetë është zullum I madh dhe është mëkat I madh prej mëkateve më të rënda që urren në stepën e Allahu Xhaleshanu, se është padrejtësi e madhe që I bën njerëzimit. Megjithatë, ka musliman që doksineve Ajo është me thonë, e pëse që ka ndalime ka madhe, subhanallah, po si të heci prekia, po si të heci tregu kontrol, po si të heci ekonomia votës, po si të heci kjo, po kemi një gjuhën e musliman. Atëherë, që versioni jemi njume për të hecë edhe për të shvillu vevet, edhe për të vonë ekonomi shumë të madhe, me gjithë këtë globalizm edhe me gjithë këtë tregu kontrol që është sot e kënje. O vlajni, edhe I herë ka shumë forma, se nuk është sot mësimi që neve t'japim format edhe opcionet që jemi islamit se si mund të zhvillohet do në tregu ose se si mund të zhvillohet një shtet ose një individ ose një familje. Por se po të them që dopsia ime edhe dopsia jodhe nuk duhet në ashtu neve që neve të refuzojmë ligjin nga Allahu Xhaleshanu se këtu dalim prej feje dhe këtu nuk jemi më musliman pastaj Zoti na ruaj. Nëse njeriu jep zekat, por sa I urren këtë si vepër pra, në shpirtin e vet nuk është I qetë edhe e jep në urrejtje. Po të them që këti kujdes se jetë duke dalë për feje. Neve kemi një gjuhë historinë, e kemi një gjuhë historinë e bukur që të regohet nga gjithë jetarët e tefsirit, me gjithë se ka fjallë në saksinë e kësa historie, kërë thare dhe në hatim, por se është e sakë pra si historinë me kuptimin nga anë kuptimore, Kura I ishte një varfër dhe u falte aty me profetin Alehi Salatu Selam, një dit I thonë, dërgumit Allah, të e dërgumit Allah, a mu t'i bësh dua Allah për mu që të pasuroj? Të pasuroj, bëj dua Allah për mu të pasuroj. E dishtë në të që duaj e profetit është e bega, është e përqeqë. Atër I thonë, profetin Alehi Salatu Selam, duke e njof tipin, I thonë, o thaleve, thonë, e pakta të cilësht I a bën falenderimin, është më mirë se sa e shumëta, cilë nuk e kontrollon dot, edhe bua është më mosë pastaj, nuk e bën falënderimin. Thotoj, dërgumi Allahut, jam vërfrim të madhe dhe të skajshme, jam skamje të paimagjinueshme të lutem, bojë Allahut dua për mu, thotë që të pasuroj. E profeti Alejhi Salatu Wassalam bën dua. E për një kohë shumë të shkurtër, filloj që t'i rritet pasuria këtij personi. Filloj, vuni kope, edhe I qik duke vrit, mrejna disa mujesh ose mrejna disa vjetës, shumë pak vjetës, filloj ju bot tufa e t'i kopoj, I kopeja e t'i të më dhe ku ka lotë, zete gjithë mërën e me gotë edhe njerëzit. Sa që shkoj doli jashtë të dinës, që të matë e kope, filloj në fillim farës e shtregohet faktëve të njërene dhe I që ditë me gjemat, faktët e tjera nuk e arritë e dëtë, sepse o mërti me biznesin, një këtu s'ka problem. Pastaj filloj falte vetëm xhuman, xhamin kurse vaktet e tjera nuk I falte dot nga person që falte 5 vaktet sa parë me profetin Ali sallallahu alaihi wasallam. Pastaj e la edhe xhuman, subhanallah. Kur zbret obligimi I zekatit, profeti Ali sallallahu alaihi wasallam dërgon dikë që t'i marrë zekatin. Po zekati nuk është diçka që e kam caktuar ose e ka caktuar vetë profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, vetë zekati ka zbrit për Allahu xhaleshan detyrimi për pasurinë. I shkon ai dhe I thotë që profeti Ali sallallahu alaihi wasallam ka dërguar thotë që të marr kaq ka thotë nga pasuria jote thotë ta japësh tonë për Allahun xhaleshan, sepse është detyrim hynor.
Atëherë mërzitën, filloj pëlcet zemra në mrena, fillot një e të kejtë, ingushtohet shpirtit. A ishtë Allah u Gjeleshama e që ja falit gjitha me duan e profetit Ali Sarabës. Edhe që thotë, thotë një fjallë shumë tronë, thotë Wallahi, thotë, kjo është thotë gjizje, thotë, kjo është taksë. Gjizje, a këni një gjurë gjizje. Kjo është taksë, thotë, e cila në karëndu ose është në gjashme me të. Kur vjen këy personi dhe i thot profetit alayhi salatu wasalam, i thot ai dërguar i Allahut, "Çu shumë të falet ti." Profeti alayhi salatu wasalam thot, "Ja uaj ha falet." Thot, "A mirë për falet." Thot, "Po." Mirë për falet. Atëherë çano zbret Kur'an, "Wa minhum man ahada Allah hada in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin." E ka për e tyre, thotë Allahu Gjeleshanu, që i dhamë premtim Allahu Gjeleshanu, i dhamë besën, nëse Zotë do nashtoj pasurinë dhe do na japi mirësi, neve do t'japim sa të ka shumë dhe do bëni për njerëzve të voqëm. Ferem ma adavu, min fadlihi, bëkhilu, bihiva të vëllëva, humu, rridun. E kur Allahu Gjeleshanu e zgjeroj pasurinë dhe i dhamë mirësi pa fund, ato thotë u bënë këpracë, u bënë këpracë edhe e këthën shpinën, subhan. Atëherë i shkon dikush te Ali Besa dhe i thot, o vllai im, thot, ka zbrit Kur'an për ty, thot, kshu, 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 ka zbrit Allahu Gjeleshanu. Friksohet, aty e kuptoj që kishte bërë zullum të madh. E vjen tek profeti alayhi salatu wasalam dhe i thot, i dërguar nga Allahu, du me dhonë, thot, gjithë pasurinë merre, thot, po deshe, nuk ka problem. I thot profeti alayhi salatu wasalam, nuk e du pasurinë tatë, subhanë. Nuk e du pasurinë tatë, s'ka më zekat për ty, thot. E ka vdek profeti alayhi salatu wasalam, ka shku me adhonë zekatin e Bubekrit edhe ai nuk e ka pranuar, sepse ka thonë si pranuar një pasuri që se ka pranuar i dërguar i Allahut, imagjino. Pra vëllezër të nderuar, desha me thonë që sikur edhe namazin ta falësh, por se ti e urrën namazin. Nuk pëlqen namazi, pra e bome në urrejtje. Nuk e bëm nga dëshira dhe nga qejfi, por e bëm si imponum. E urrën si vepër, por çaj duke e bën. Nuk mund ndodhi kjo pra me besimtarët e mirë. Ka raste tjera për shembull. Në momentin që njeriu urren ose kundërshton aptas me urrejtje, një ajet ose një hadith. Për shembull po them, për shembull. Ke një hadith që thotë An-nisa'u naqisatu 'aqlin wa din. Thotë femra, thotë gra, e kanë edhe mendjen edhe fejtë të mangët. Pra kanë mendje edhe fejtë të mangët. Kur ta lexosh këtë hadith në fillim fare, direkt, që do të thuftu në qira për hadith që su parë, që ditesh, përse kuptimi hadith të shumë i qartë edhe shumë i pranushëm, edhe shumë afrmenjës edhe logikës. Sepse, thonë djetarët e islamit, gratë janë në fetë mangët, sepse ato në jetimin e gjithë, kanë një periud që ato janë të justifikuar, asë nuk falën dhe asë nuk agjërojnë. Pra e kanë fetë të mangët. Por se edhe do gjithën e kanë mangët, sepse Zotë i ka tërtuat dhe i ka kryu të atila, që kanë më shumë ndjenja. Edhe në shumë raste, po të shokësh, femrat dhe më thonë, priren nga ndjenjat, priren nga ndjenjat. E kjo nuk dhe më thonë që gratë s'kanë do gjithë pare. Por se thot, që nga i e prirën nga ndjenja, para se të logikojnë ose të mendojnë. Ka raste që femrat janë shumë të zgjuara, edhe janë shumë të preta dhe të menqura. Por se për gjithësi, pra është që Allahu Gjeleshanu i ka bënë ndjenja. Nuk janë ndjenjat e femrës si ndjenjat e burit. Si thonë, kur shko për shemë me pa një femër, që shko më martu për shemë. Edhe në qovë se nuk të pranosh, mos ja thuj në sy. Mos i thuj që unë nuk pranova se ti si ishte e bukur, ti nuk ishte pak, sepse ja thuj zemë. Thuj një burri për shumë, një femra me i thonë, ti si ke i bukur së pranoj, u përse një ngejnë menja të gjithjetë, përse femra thyhet në shpirë, ka ndjenja, është e but nga natyra. Atëhere, dikush një muslimane i thot një profesorit vetë. I thot, o profesorit thot, profeti alayhi salatu wasalam thotë që femrat thotë edhe fenë dhe logjikën e kanë të mangët, ndërsa unë thotë kam dalë para thotë në gjithë universitetin e kam kaluar dhe çunave thotë. Atëherë ku gjeni hadithin i thotë? I thotë profesori, vallahi thotë, ky hadith ka qenë për kohën e profetit alayhi salatu wasalam, që gratët kanë qenë me fe edhe me mendje të mangët, kurse sot thotë s'kan as fe e as mendje. Kjo është me qeshë. Por se kuptimi i hadithit është pra aji që thamë neve.
Pra nuk mundet njeriu që të mohoj një hadith ose të urrej një ajet prej Kuranit sepse del nga feja. Pra sot ne lejnë Allah Xhelashan neve thamë, kushdo që urren diçka nga ajo që ka sjell profeti alayhi salatu wasalam ose nga ajo që ka sjell Allahu Xhelashanu, duhet me qenë kujdesshëm se del automatikisht nga feja e nuk jemi më besimtar. Megjithëse mund të falësh namazin, megjithëse mund të japësh zakatin, megjithëse mund të lexosh Kur'anin, megjithëse mund të përmendesh Allahun, megjithëse mund të thuash shahadetin në mes drektar, pra kjo nuk i bën dobi. E lutem Allahu Xhelashanu të na falë dhe të na mëshirojë. Amin.